Zgjedhje, për arsye se kur ty ta tjetërsojnë votën, ty mo nuk jep vullnet me marrë pjesë në për lista zgjedhore. Se në momentin kur je pak ma i ri dhe nuk i takon asaj strukturës vjetër, nuk do njerëz po me qenë pjesë e listave. Pse? Vetëm ja mush partive politike listat që ata me thonë. Ama si që janë tri edhe kanë dalë që kanë manipulu, nuk besoj se ndahet kështu tri edhe të vjetër. Jo, shqipe, kryesisht, se na e dim edhe numërimi kur bëhet, po që ky tipi për herë parë po, pas ka kandidu. Nuk mundesh, nuk mundesh me qujt këtë deklaratë racionale dhe me vjetrit po vjedh kanë e trit nuk vjedhin. Kjo është skandaloze që ka thonë ky djalë. Jo, jo, Më fal, po Enver. Po jo, jo. Po Enver. Ti e ke mendimin tënd, unë ta po, respektoj. Mendimin tënd. Po ajo është kjo struktura. Qysh ti më halo mendon që të vjetrit vjedhin e trit jo, nëse vjedhin vjetrit ka ka me dalë ata trit. Ai Ali, mos e bujmë veç më. Po po gjurmëve të revolucionit. Më fal, ti mundesh me thonë çka të don, por aty është një strukturë e vjetër. Jo, nuk jo, heton ku e ka shehun ky, po mirë. Po mundem me kry vetëm prit deri në fund. Po si ke hetu shehun ku e ka? E ka te drejtori të Abdullah Hoti shehun. Po më intereson ku ka shehun, ky le të merret me sheh. Ku na? Do ma keni ma keni qit pe loje Parisin, ju dy pleq. Jo, nuk e kanë qit pe loje, e kanë qit struktura e vjetër. Edhe për këtë arsye ata që janë më Po, po, dhe ashtu po do me thonë. Po krejt kjo shkon në mënyrë organizative dhe Kushtrim vet e di edhe prej përvojave të mia. Njëherë kom qenë pjesë e listës. Unë e di si shkon kjo punë. Ata mbledhen edhe i thonë kryesisht që ta 15 parte, 20 parte votoni. Pse lypin njerëz me qenë në numërim ma lart? Pikërisht për këtë arsye, se e din sakt që këta që janë ma poshtë, këta e bin një, bile më pa thoni deputete, po s'po du me ja thonë se është bajagi e shtyme në moshë, Tha juve tha trive që vini ju marri me ja u marrë do vota se nuk është që ju bëni naj, a din keni mu zgjidh. Do me thonë, kur të hin ti n'parti... Ti veç se kope lopsin me vizatu.